Një tjetër e pabër bëhet ditën e sotshme për Luiz Ejllin. Do të thonë ju çfarë është kjo që do të tregojmë sot. Faktikisht, çdo gjë për Luizin po bëhet e zakonshme sepse ai është një ndër personat I cili jo vetëm që ka marrë një pëlqim të madh nga të gjithë fansat, por jo vetëm kaq, ai është një ndër personazhet më të dashur të momentit. Ditën e sotme në një shtyll është vendosur edhe portreti Luiz Ejllit I afishuar me të mëdha për të parë nga të gjithë. Ndërkohë Meridian Ramça e ka publikuar në profilin e tij në Instagram duke treguar edhe një herë tjetër se çfarë bëhet për Luizin fushata.